E dim që ne kemi dhe shumë shqiptarë të tjerë të diasporës, ndaj sot për të përshëndetur. Ftojmë të ftuarin ton special nga Maqedonia, Zotin Lumnim Jonuzi. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, Zoti Agron Duka. I nderuar kryetari i Forumit Rinor Hergi Tabaku. Të nderuar misafir, në emër të antarëve televizijës për reforma Partia Demokratike Shqiptare dhe në emër të kryetarit të saj Zotrit Ziadin Sela dhe gjithë shqiptarëve që jetojnë e veprojnë në Republikën e Maqedonisë, më lejoni që përsjell urimet e përzemta përzemërtave vëllezërore. Ju dëshiroj punë të mbarë në të gjitha nivellet, strukturimin e partisë si një konsolidim cilësor të programit tuaj politik. Ju keni qenë pjesë e kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe keni dhënë kontribut në ndërtimin politik, ekonomik, ekologjik dhe zhvillimor të Shqipërisë, si dhe në integrimin e Shqipërisë në strukturat dhereatlantike. Shpresoj edhe më tej të jepni kontributin tuaj. Po ashtu edhe ne, si parti politike, kemi nevoj në këmbimin e përvojeve dhe si dhe pikave programore, sidomos në lëmit të cilat ju kini prioritet në programin tuaj. Ju falemenderojmë për ftesën, ndihemi të nderuar në mesin tuaj dhe në mesin e miqve tuaj. Do të jeni gjithmonë të ftuar dhe mirëpritur në çdo eveniment të rëndësishëm që dhe të organizoj Lëvizja për Reforma Partia Demokratike Shqiptare. Ju falemnderit, lumni mirë.